to make any effort to minimize the loss for normalizing the Mazarin economy and the service of the police. Pas kësaj kemi vazhduar me takimet në Bruksel si pjesë e procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja mbi parimet cilat i kemi dakorduar së bashku. Unë jam duke përgatitur raportin me cilin do të njoftohi dhe pasaj do të raportojmë edhe në kuvent lidhur me këtë takim.